Dialogul i cili zhvillohet në Bruxelles është dialog që e ka mbështetjen edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kjo është evidente. Është propozim i Bashkimit Evropian, nuk është propozim amerikan, po e ka mbështetjen e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ndërkaq, unë nuk e kam pranuar deklaratën përfundimtare të Borrellit të hënën, për shkak se ishte pakrahasimisht më e dobët se sa ftesa fillestare me draftin me të cilin na patën ftuar. Ndërkaq të ejtën, 3 ditë më vonë, komunikatën të cilin e lexon Borrelli si deklaratë të tij mbi palët është edhe më e mirë se sa ftesa me të cilën na patën ftuar në Bruxelles për të dialoguar. Ky është dallimi. Dhe së fundmi është e vërtet që zyrtari i lartë i State Departamentit Amerikan, i cili ka vizituar disa herë Kosovën, zotri Gabriel Escobar, ka kërkuar njësoj, si kurse edhe emisari evropian, shtyrje 10 muajsh e 12 muajsh. Unë nuk kam qenë dakord me këtë. Sepse kur thuhej, pse të bëhet shtyrja 10 muajsh e 12 muaj, është përmendur mos informimi i plot i sërbe. Si jam i sigurt, mendoj që ka qenë informim i mjaftushëm gjatë muajve të verës. Aq më tepër që e shtym për një muaj, e morëm vesh gjithë. Tjetër, thanë që duhet të shtyhet për shkak se efikasiteti i shtetit Kosovës. Shteti i Kosovës nuk e dim nëse është i aftë që mira vetura me targa KMPR e të tjera t'i konvertoj shpejt e si ç'duhet. As kjo nuk është e vërtet. Veturat i transformonin targat shumë shpejt. Problemi është që shumë shpejt ato dhe digjeshin. Pra theksi duhet të jetë të ata të cilët i digjnin veturat, jo të efikasiteti i shtetit Kosovës. Prandaj, edhe një herë, po e ritheksoj se kam thënë në seancën e kaluar, po të thosha unë po, shtyrje 10 muaj, nuk do të ishte dorëzimi imi si kryeministër, por do të ishte pranim që shteti i Kosovës ka dështuar. E unë këtë s'mund të pranoj. Se shteti i Kosovës i konverton shpejt targa, edhe e bën këtë. Dhe ne pikrish këtë e kemi përdorur për ta lidhur me marveshjen finale që na nevojitet.